Nata e ndërimit të viteve nuk është shoqëruar me probleme përsa i përket shërbimit mjekësor të ofruar në urgjencën e spitalit rajonal të Korçës, përveç disa rasteve të paraqitura, ku disa qytetarë kishin abuzuar me pijet alkolike, raste të rënda nuk ka pasur, sikurse mund të ketë ndodhur gjatë viteve të kaluara. Drejtori i Spitalit Rajonal të Korçës, Ardit Konomi, bën të ditur se janë marrë të gjitha masat e duhura në mënyrë që situata të kalojë pa probleme. Të gjitha autoambulancat kanë qenë dhe vijojnë të ngelen në dispozicion të qytetarëve së bashku me ekipet mjekësore. Konomi shton se këtë vit fatmirësisht nuk ka pasur asnjë problem për sa i përket djegjeve të qytetarëve, sikundër ka ndodhur në vitet e kaluara për shkak të përdorimit të fishekzareve apo lëndëve plastëse, që rastet më të shpeshta të lëndimeve të tilla vinin nga fëmijët dhe adoleshentët. Nuk kemi patur ndonjë problem gjatë natës së ndrimit të viteve, por edhe dita përpara dhe dita më pas kanë qenë të qeta. Ka pasur vetëm disa raste të paraqitura në urgjencë, raste me efekte të dejës alkoholike, po raste pa probleme, kemi patur vetëm një rast të randit cili nuk ka lidhje në fakt me festën. Ai ishte transportuar me helikopter drejt Tiranës, drejt neurologjikut atje, dhe kjo ka qenë pak a shumë rezume e këtyre ditë normale, ditë të qeta. Konomi shton gjithashtu se shërbimi urgjencës vjen të ngelet në gatishmëri për çdo situatë emergjence që mund të paraqitet, kjo dhe për shkak të përkeqësimit të kushteve të motit që mund të ndikojë në gjendje shëndetësore të banorëve.